الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين وبعد Falëndërimet dhe lavdërimet e sinqertë i takojnë të madhit Allah Gjellëshanu, përshëndetjet, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij si dhe gjithë ata të cilët e ndjekin rrugën e tij me sinqeritet deri në ditën e gjykimit. Xhamat të ndershëm, sipari falenderoj Allahun Gjellëshanu o Gjellë Xhelalu që na bëri pjesëtar të umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Na bëri të mundshme të tubojmë nga këto vende dhe të bëjmë adhurim dhe madhrim Allahu Gjellëshanu. Lusë Allahun Gjellëshanu që ashtu si që na ka tubuar në këtë vend, të na tuboj edhe në ditën e gjikimit në flamurin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gjemat të ndershëm, në këtë ders do të vazhdojmë të flasim për hijretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se e kemi lidhur ndodhin e hijretit me fillimin e vitit të ri të hijretit të muslimanë. Dje ka qenë njëshi, një Muharrem, dita e parë e vitit të ri të muslimanëve. Sot është dita e ditë. Muaj i parë i kalendarit hijri, kalendarit lunar quhet Muharrem. Edhe ne vëmë emra Muharrem te ne. Plot ka emra Muharrem, do me thonë emrin e muajit të parë të kalendarit islam. E çfarë kuptimi ka kjo Muharrem? Muharrem ka kuptimin i ndaluar. Qëllimi është në këtë muaj e ka bërë shenjt ose çejnt i shenjt. Pse? Se Allahu Xhaleshanu në këtë muaj e ka bërë të ndaluar luftën. E ka bërë të ndaluar shumë gjëra të tjera. Pra, katër muaj janë muaj të shenjt në fe islame. Një është e para Ramazanit, quhet Rexhepit, dy muaj para Ramazanit, edhe tre janë tash. Dy muaj të Haxhit edhe ky muaj Muharrem është muaj i tretë. Pra, muaj i parë, do të thotë kalendari islam, muajt në islam, vitin në islam, fillon me shenjë të ri. Edhe këtu është me të vërtet vlera e madhe që ka kalendari islam. Fillon me shenjë të ri, shenjë të ri do të thotë qetësi. Nuk mund të luftosh me askënd, nuk mund të hish në konflikt me askënd, nuk bën ti bëj çdo askuj, muslimani çdo herë të punë nuk bën ti bëj. Por veçanërisht, në veçantë në këtë muaj. Për atë pra edhe ne flasim për hijretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, për shkak se edhe kalendari islam, viti i ri, e mori emrin viti i ri hijretit, duke u nis apo duke marrë për bazë hijretin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam prej Mekë në Medinë me gjithë muslimanë. Inshallah Allahu xhaleshanu na ndihmon që ky vit i hijretit të jetë një vit i realizimit të qëllimeve tona, të jetë inshallah një vit më i qetë, më i begatshëm, më i dobishëm për ne, të jetë një vit kur ne do ta rishikojmë veprimtarinë tonë, do t'i rishikojmë punën tonë. Do të vlerësojmë çka kemi bërë deri sot edhe inshallah ta nisim ka e mbara edhe të vazhdojmë rrugën e Allahu xhallashanu xhallal xhelal. Kur jemi te hijreti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam xhamat të ndeshur. Normalisht keni parasysh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur bani hijret, kur u shpërngul, edhe muslimanët para tij kanë patur një strategji. Strategjia ka qenë që kanë bërë hijret fshehtas. Pse? Se armiqët e atyre edhe nuk i donin mbrenda t'i kenë. Kjo është interesante, nuk i donin. Mirë po kur morën vesh se muslimanët shkojnë për në Medine, çka bonin? Atëherë për inat nuk i linin të shkonin. Shikoni se interesante. Ka njëna anë nuk i donin këtu, si du. Po mirë, atëherë pse nuk i lenin të shkonin? E jo, nuk i lame edhe të shkojnë. Që kjo pra, hem andej, hem këndej i kanë zirë muslimanët fajtorë. Kështu që muslimanët dilnin në ato kohë, në për ato rrugë që ishin të fshehta, me bërja shtim të Hazreti Omerit. Hazreti Omeri dul hap të zishkoj. Po Hazreti Omeri ishte të trimi madhe dhe edhe ja kishin frikën. Edhe tha, ku ja merë mendja të mdale mu në rrugë, të ma prese rrugën, ishte tha në dalë. Kush di dilë të Azreti Omerit? As një një hiqë. Edhe për atë Azreti Omerit shkoj, hap të zidoli edhe unë njësë për në hijret, bërish për mullin. Ndërkaqë, muslimanët tjerë, përshkak se ishin të nënshtruar dhunës, persekutimeve, mundimeve,
ata shkonin fshetazi. Bile, kur morën veshpër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se do të shkoje në hijret, me një herë u mlodhën ta vrasin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Do të thotë nuk ka qenë hijret i lehtë. U mlodhën ta vrasin banorët e Mekës. Edhe çka bën? Te arabët ishin problem fiset, kabilet. Për shembull, në qoftë se ti e vret një person prej një kabiles, kishe problem me atë kabilen. Mandej ata ta ruishin atë gjakun, hakun, edhe herë do kur do të vriqin edhe ata. Edhe fillon të lufta, edhe pse nuk e donin, ndoshta njëri tjetrin. Edhe çka ndodhi, çka bën këto, thon tash duhet ta vrasim Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Mirë po, ta vrasësh Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Don thot hiç luftë me këtë fisin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Me Kurajshën. E kush do marr atë përgjegjësi ti e luftë me Kurajshën? Kurajshët ishin fisi më i madh në Mekë. Edhe çka bën këto? Një herë biseduan, çka ti bën? Dikush ta Talilin, dikush ta Taburgosin, dikush ta kët, dikush ta atë. E ati në undimoj shejton. Shejton një erë në formën e një personi, njeriu, të plak, edhe i takoj mushrikët duke bo Muhammed. Çka bani, tha ju, bebura? Tha që eve kemi problem me një, me Muhammed, tha kemi problem, e kur kishë se një gjejmë zgjidhje, çka ti bojmë ati njeriu? Tha shumë kolaj është, tha si be kolaj, shumë kolaj, tha është, vritnja. Tha po ne e vrasim, po kush do të vrasë, tha? Se mandej ai që do ta vrasë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ai tha do të jetë në konflikt, në hasëmëllot do të jetë me këtë fisin e Muhamedit. A tha kjo pun ka zgjidhje, ka i lasht, a si? Unë tha do të tregoj si ta bën ju ka. Edhe çka u tha shejtani, tha di çka tha. Ju për mos me mund fisi kabilje e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Juve tu shpallë hasëmri, tu mare hak, tu vrase, ju e dita që ka do të bëni. Pikrejt fiseve të Mekës nga një gjallë të ri i thasë gjithni. Por, të fuqisho. Edhe tha, sa do të bëni ato, jep një shpata atin. Edhe tha, ato që ka të bëni. Kur do të jetë Muhammed, i tha, tu fletë në shpion e vetë, ju rëthonja shpion një herë, edhe futën i tha mbrenda, krejt ato gjemë të ri që do të zgjidhni ju prej krejt fiseve, futën i tha mbrenda. Kur do të futën i mbrenda ju, tha atje, jo njën i tha, po krejt në t'i bin me një herë me shpatë Muhammedit, edhe në t'a bojtë dhe në t'a vrasën. Kur do të kërkoj e fisi Muhammedit tash, ku shë vrafë Muhammedit, ju do thoni, krejt fiset e kemi vrafë Muhammedit, pse, krejt kemi zgjith ka një person, i kemi dhonë shpatë, edhe krejt i ka vrafë me njerë, krejt e kanë vrafë Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Tha kështu ju do të shpëtoni fisi Muhamedit se nuk hakmere kjuve. Edhe ato i thanë, valla thanë, me të vërtet nga gëdhan ti, një ide shumë të mirë. Edhe ashtu veprun, i zgjodhën disa tri prej fiseve Kurejshe, krejt fiseve të Mekës, me qëllim që fisi Kurejshe mos mundet të hakmere të atine. U dhan shpata, edhe i dërgun të shpia Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ta vrasin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke fjetaj, duke qenë në gjumë. Mirë po, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam xhamat ndeshëm nuk ishte njëri i thjesht si ne. Allahu xhaleshanu ati i tregonte, e lajmëronte. Ja tregonte çka përgatisën armiqtë e tij, çfarë kurthash, çfarë dredhish. Edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërkoj prej Hazreti Aliut që ajtë flenë në shtratin e pejgamberit alesat. Edhe ti ktheje krejt gjëra që ja kishin lënë pejgamberit alesat. Në besim dua ktheje njërë dhe pse, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishë njeri shumë besnik në Mekë. Kur dikush i kishte diçka truje, tash i qenë në bank njërëzit, ose i qenë në përvendet veçanta, ka atjerë, ato trezorat e vetë dhe ti pagun një sasi a ari qon atje, a tesha qon, a gjërat vleshme qon, a pare qon, do me thone kje atë arkën tënë dhe apo si thunë trezorin tënë, edhe ti pagun një sasi ama ato tiru. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai njeri të cilit gjithë ja lenin gjërat tiruve, ai i runte. Edhe kur shkonin dikund, ja lënin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur ktheshin ai u akthente. Gjashtu si u ka lënë, ashtu u akthente.
Mirë po tash për nga mbere, a.s. mu dash shkoje një qre, shpërngullet, pilane. Ato gjërat që ja kishin lanë në besim, në manet, qka do të boje? Shqoni, këtu shivet sa besnik ka qenë për nga mersëm. Nuk i lashtu, unë e shkoj që pëtoj kokën time, e me tjerët, qka të bëhët me bëhët? Shpesher njështë thonë, si të vdesuna, flakën e të jemë të krejtë botës. E përdori, unë sa jëmë gja, se si të vdesun, flaka kejtë botës me të jepën. Jo, për nga mërë e lësëram, e la Hazreti Aliu, të vlenë në shtratin e ti, Hazreti Aliu në la. Edhe i Hazreti Aliu të krejt, gjërat që i kam unë, ja të regoj qdo gjo e kuj, është këto sa të vakthejsh zotit, zotve dve. Edhe Hazreti Aliu vakthej. Ama mushrikët me ato gjemë të ri e kishin rrethu shpi në pejgamberit alayhissalam. E Allahu xhallashanuhu këtu i dha një mucize pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Duke dal pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej shtëpie, ju lut Allahu xhallashanuhu edhe Allahu xhallashanuhu va mori mendjen atyre. E din ndonjëherë për shembull ti kalon pran dikujt, edhe ai thot ti, pse be nuk më përshëndet pas një kohe kur takon? Thot, jo be nuk të kam pa, si be nuk kam pa, ti kalove pranë mu, thot, vallaj nuk të kam pa, unë. Si mundet? Mundet, pse? Se nuk she sirin, she mendja, ti mund të kesh sirin ka dikush të drejtu, me nuk e pas mendën ati, hish nuk e sheti se ka qena jeti, edhe ajt hidrohet ti, thot, valla se voli, jo be thot nuk kam pa, a i preokupun me diçka, a kërë ndo një zort, a me ndonë dikundi, thot, more, kaloj ati prant, edhe nuk më voli, jo, aj, ka kalu prant e, ti e ke pat, ndosht e laj si ti ka pas ka ti, a maj qohëm me mend ku ka qien, edhe nuk ka pat. E Allahu Gjeleshanu ja bëri mungjise për nga meri sallallusam, për nga meri sallam doli, ato duke qien, duke patru të rethua shpin, as njëri nuk e pa për nga meri sallallahu alaihu sallam. Edhe ka një ajet në surën Yasin, ku Allahu xhaleshanu thot: "Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun." Ne para syve të atyre bëm perde. Edhe mbas atyre bëm perde. U ambulum gjërat nuk shohin ato kur shohin. Shkoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, doli para syve të atyre nuk e pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Para syve u doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U hiki këshu dul, jash, këshu njët, normal, dul, shkoj për një gjret, ato gjemë të ri, me kejt, me shpata, shpije një kësh i rëthu, nuk mundën të avrasim për nga merim, sallallahu alaihi wasallam. Shqyoni pra, Allah fuqia, Allahu xhaleshanu, hua xhaleshanu. Edhe qka banë, mbaj si u largu për nga merim, sallallahu alaihi wasallam. Basi shkoj për nga merim, sallallahu alaihi wasallam, qka ndodhi, atëher ata u futën me shpejt, hes more se mona hike. Andajtët një ko, e hupën mendën, s'dishin ku janë edhe ata. Edhe më ndaj ju kujtu dhe njonit, veç më kur shkoj për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Hesni be dha shpejt him brenda qomë se, mo qka është puna me Muhamedi, nuk dul ki ma, mo ka vdek ose mo fre, shumë gjatë. Kur hinën të për nga meri sallallahu alaihi wasallam, kur ja hoqën jorganin thush, ose atë pëlhurën me qka ishte i buru, kur e pa në vend të ati Hazreti Aliu. Nuk ishë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe ato i këshin bo shpatat gati të avrasin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në shtrat duke jetu. Po kur e pa se është Hazreti Aliu edhe Ela. Tha se nuk qenë ka Muhamedi. Edhe dhan alarm njërzve tjetë se Muhamedi ka hik ka shku në kada. Kret njërzit u habitën. Ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur ata gjithë shpijen e kam pas të rethume. Shqyoni gjëman, shpije e rethume. Ka dulë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A ka kulmi? Ka. Jo, dulë ka dera, po nuk e banë ato. Allahu va mori sit atire. Allahu va mori sit atire. Kjo ka ndodhe dhe në shumë lufta, ku jenë bërë lufta me muslimon. Normalisht e muslimon vë kanë bërë sëtun, qëftë në Bosnë, në Kosovë, në vendet tjera, ku do nga përbohë? Ka ndodhë armiku ka qenë ati para, nuk e ka pa. Ka kalu ati. Ka kalu, nuk i ka pa. Pse? Kush e boni këtë? Allahu Gjellëshanu o Gjellëgjelalu. Va morë mendjen atine nuk i la që të avrasim pengamberit sallallahu aleyhu sallam. Edhe dur pengamberit sallallahu aleyhu sallam.
edhe u nis për në hijret me një kohë kur nuk ishte zakonshme njerëzit dalën prej shtëpijës, kos ishte shumë nxehtë, to që kanë qenë hash, e dina qenë në mesdit, kur o dreka kështu ti thush, a që janë nxehtë i madhë, djelit dërzon atje, e atëherë njerëzit atje nuk dalin shumë jashtë. E në qatë kohë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam u nis prej shtëpijës e Ebu Bekrit, dur prej shtëpijës vetë, kujtë e Ebu Bekrit, dhe bashkë me Ebu Bekrit u nisën për në hijret, për në emigrim, për në Medine, me qëllim që mos u bin pije i lutarit i shrikët, edhe të shkojnë atje dhe të formojnë shtetin e parë islam. Inshallah ne në ligjërata të ardhme do të vazhdojmë të tregojmë edhe për detajet tjera të hijret të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, duke lutur Allahun xhaleshanu që hijreti të bëhet pra një shembull të cilin ne duhet ta marrim për jetën tonë, për përmirësimin tonë, për ngritjen tonë shpirtërore. Edhe t'u lembroj do të thotë xhamat të ndershëm se nesër mbrëmë, nesër është e shtunë. Me fillim në ora 7 mbrëmje, me fillim në ora 7 në mbrëmje, organizojmë një mbrëmje islame me ilahije, me Kur'an, me ligjërata, do të vinë edhe disa hoxhallar tjerë kemi thirrë, edhe do të kemi diçka ëmbëlsia ndonjë koktejl me rastin e vitit të ri të Hijretit, ju apeloj që të prezentoni, të vini nesër inshallah, pra dita është punë, besoj se edhe nuk punojnë, të vini se organizojnë një manifestim të tillë për nder të vitit të ri të Hijretit. Veçanarisht fëmijët të merrni me vete, me qëllim që ta shohin fëmijët faktikisht pra se edhe ne e kemi vitin e ri tonin, edhe të mësojnë se pse e bëjmë ne, edhe pse është bëu vit i ri, edhe në çka është bazuar vit i ri i muslimanëve. Pra atëra ju apeloj dhe ju thiri që insha Allah nesër me fillim në ora 7 bashkarisht ta kalojmë një mbrëmje islame me Kur'an, me ilahije, me ligjërata ku do të vehet theks në ndodhin e hijretit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah dhe shanu lutjet tona, duat tona e pranon nga të qiat në largon dhe në ditën e gjikimit insha Allah me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në bashkon. Walillahi al-Fatiha. الله أكبر الله أكبر